Jemi rikthyer sërish në studio të dashur miq, dihet që pjesa e fundit e transmetimit është ajo e cila na dedikohet diskutimit me të ftuarit tanë në panelin ton të shtuar në këtë sezon të ri e temave të rëndësishme. Natyrisht që po, jemi munduar të japim kombinime idesh në diskutimet tona që pa diskutim të jenë edhe më të vlefshme. Dhe sot janë rikthyer 2007, të cilët i bashkohen One Morning her pas here për t'u ardhur juve në ndihmë. Anila Kalleshi është një ndërmikesha tona të përhershme, mirë se vjen Anila. Dhe kënaqësi që të kemi sot në këtë studio, por për të bërë një bashkangjitje të bisedës ashtu siç duhet, nuk do të ishte e duhur që të mungonte edhe një instruktor palestre ashtu siç duhet, për të rikthyer format tona që kanë devijuar paksa këto kohë. Sokol Mati është me ne. Mirë se vjen Sokol dhe kënaqësi që edhe sot në këtë bisedë. Tashmë i dedikuar brezave të rinj për të formuar gjithë fizikun e tyre në formë më të mirë të mundshme në një palestër, por ju e dini shumë mirë emrin Sokol Mati dhe ato çka i përfaqëson në sportin e bodybuilding në Shqipëri. Tema që do të diskutojmë sot është një kombinim mes ushqimit që duhet të përdorim dhe ushtrimeve fizike. Është kjo një dilemë tepër e madhe që shpesh njerëzit në fakt janë paksa skeptik, thonë që unë bëj palestër, por që nuk do psohem, ha ushqimin e duhur dhe prapë nuk do psohem, dhe këtu do të bazohemi sot në diskutimin e sotëm për të dhënë disa të vërteta. A duhet të shkon drejt për së drejti dhe paralelisht ushqimi i duhur me palestrën? Absolutisht po, do thoya që jo vetëm që shkojmë paralelisht me palestrën, por dhe me jetën tonë që bëjmë, çfarëdo që të bëjmë në jetë, çfarëdo që të vendosim të zgjedhim për të qenë në forma të mira trupore, në qoftë se do abuzojmë ushqimin, natyrisht i do rikthehemi formave të egzageruara trupore, deformimeve, kileve të tepërta, qoftë edhe kileve të pakta, në qoftë se nuk arrim të marrim vërtet sasinë. Ekziston edhe ky problem. Absolutisht po. Pra, obeziteti dhe anoreksia janë dy shkaqe ndoshta që janë të lidhura drejt për drejt me mënyrën se si ne ushqehemi. Sepse ndonjëherë pretendojmë që ndoshta thjesht me mbajtjen e dietave Sokol mund të arrijmë performanca trupore të duhura. Shpeshherë është thënë në fakt edhe nga ju profesionistë që kjo nuk do të ishte ndoshta mënyra e duhur për të arritur rezultatin e kërkuar. Një thënie e vjetër thotë, asgjë nuk e fish dhe shkatron njeriu më tepër se mos aktivizimi gjatë fizik. Dietash benefitet që ofron stërvitja apo çfarëdo lloj sporti për trupin e njeriu, pasi pasuria më e madhe për njerin në shëndetë gjithçka fillon nga ushqimi dhe nga stërvitja. Stërvitja me pesha apo stërvitja aerobike gjithmonë ka efekte pozitive për ndërtuar një trup jo vetëm të bukur, por në plan të parë të shëndetshëm. Po gabimi i madh i shumë klientëve që vinë palestra apo i njerëzve që dëgjojmë gjithandaj në ambientet e ndryshme shoqërore, shkojnë në palestër thjesht për të hequr 5 kg për të dukur bukur apo thjesht për luks. Prandaj që këtu fillon ajo idea, koncepti i keq për stërvitjen apo thjesht për të hequr 5 kg në stilin e shojnë momentale, pra jo si një stil jete më i mirë. Raporti midis stërvitjes dhe dietës ka një lidhje shumë të ngushtë me njëra tjetrën, mos themi 50% dieta, 50% stërvitja. Kurse për pjesën e persona që janë obez, mos themi 70-80% është dieta, pasta 23% stërvitja. Pasi duhet që të heqim kalorit e tepërta, të fokusohemi gjithmonë në ushqimet cilësore, i tashmë me këtë punë merre në mënyrë specifike dhe perfekte dietologët, gjithashtu ne ofrojmë edhe dieta të ndryshme në palese, kuptohet duke bazuar në raportet karbohidrate, proteina dhe yndyrën e mirë, ato raportet 20-20-20 e përshtasin në bazë të klientit që kemi, por gjithmonë fillohet nga dieta. Prandaj gjithë persona që ofrojnë në palestrën tonë, shpreha e parë që unë them, vinë direkt e më thonë, profesor, për sa heq të barkun? Heq për një muaj, heq për dy muaj, i themun, dëgjoj, i themun. Barku fillon nga kuzhina, nga mënyra të ushqyerit. Edhe, Anila, sa i kushtojmë vëmendje për shembull edhe në klinikën tuaj, kur vinë zonja apo njerëz të cilët kanë nevojë me peshën e tyre, sa në radhë parë kërkojnë shërbimet e tua, apo sa kërkojnë edhe një këshillim ushqimor, është tepër e rëndësishme kjo pjesë. Jo të shtoja, por ta mbështesja, zotrin. Në momentin kur po thoshte që vinë dhe kërkojnë të heqin 4-5 kg, në fakt, mënyra e ushqyerit është shumë e rëndësishme për të pasur një trup të shëndetshëm në vazhdimësi, pra gjatë gjithë jetës. Dhe jo për të plotësuar një dëshirë momentale që mund të jetë ajo e rënjes së 4-5 kg-ve për një fest, për një mbrëmje, për një rrobë qëri më bukur ndoshta në trup. Kjo është arsyeja pse duhet
të shoqërohet vazhdimisht ushqime me palestrën, apo qoftë me një aktivitet fizik, qoftë ecjet në ajër të pastër, qoftë shmangin e ashensorit, qoftë shmangin e makinës, ndoshta pasi tashmë dim një jetë sedentare në rrethon të gjithëve dhe duam zduam ne bëhemi dhe më dembel dhe vetë si natyrë duke u përpjekur për gjetje lehtësira që janë këto që sapo përmenda. Tek klientët, kur bëhet fjalë për klientët, natyrisht kam ngul vazhdimisht që duhet bërë një analizë personalizuar e personit, duke parë masën ndjamore, hidrike, skeletore, metabolizmin dhe muskujt e këtyre personave. Që duhet bërë në momentin e parë që vjen tek ju? Pikërisht, pse jo, do ishte akoma më mirë nëse kjo matje e personalizuar do fokusohej edhe në mangësitë apo në tepricat e vitaminave dhe mineraleve që ndrojnë organizëm, dhe duke u mbështetur në këtë përbërës trupor të secilit, krijohet një dietë e bazuar në përbërësit kryesor që janë karbohidratet, proteinat, yndyrnat, vitaminat dhe mineralet, por gjithmonë në sasira të reduktuara dhe të personalizuar për personat që ndjekin. Pra dieta që i dedikohen pikërisht individit, jo dieta për gjithshme të cilat i përshtateve. Unë nuk e di sokol kur vinë klientët tek ty, shpeshherë dhe kërkojnë barkun apo ndonjë pjesë tjetër të mos e kenë më si në gjendjen aktuale. Ndodh që të parashtrojnë ndoshta edhe dietën e tyre për të dhënë ty një informacion. Po, ka shumë klientë të tillë që thonë dua të ndihmosh te barku, pastaj thë po unë dua këtë dietë. I them, u ti e the, të se bën. Megjithatë ato dieta kanë të qarta klientët, thjesht nuk i zbatojnë siç duhet. Ndonjëherë kanë të qartë, hiqen sigurinë të gjitha faktikisht, por mund të dinë gjëra si përfaqësore, dakord jam me këtë, mirë është të lexojnë, të eksplorojnë, por është eksperti ai që mund ndihmoj për të arritur rezultatin sa më të shpejt për atë që çdo klient rrezikon, që çdo klient kërkon, por gjithmonë pa rrezikuar veten. Në shumicën e rasteve 90% e klientëve rrezikojnë me dietat e tyre ekstreme, që kalojnë pastaj në anoreksi, kuptohet pa ngrënë mëngjes, pa ngrënë darkë, pa bërë atë lidhje në raporti karbohidrat protein. Pa ngrënë fare, domethënë. Pa ngrënë fare, pa është nuk është dietë i themun, pa është grevurie. Dhe me grevurie mund të bësh edhe 15 kg për 2 javë. Ideja është që ti bën një dëm të madh organ, shkakton një dëm të madh organi, një tërmet të vërtet për gjithë sistemin neuromuskular, plus edhe për zemrën. Dhe kjo kalon pastaj në cakun e minimumit të limitit, për shkak të qarën anoreksi, ti krijon një problem të madh në organizëm. A janë të aftë këta individ? Anemia pasi aty hiqet pjesa, aty shkakton një dëm të madh në sistemin muskular. Janë të aftë për palestër këta individ, të cilën mbajnë dhe grevuri e duan të fitojnë. Po sëngre në mënyrë cilësore me bazë karbohidrate nuk ka energji, po s'është më vetë se unë e përshtas në bazë të klientit stërvitje dhe fillon zgjidhje, fillon shkall-shkall. Fillon me 40% të maksimumit të forcë, me një peshë të lehtë, me kalimin e kohës fillon rritet forca, njerëzit bëhen më të ndërgjeshëm, mësojnë më shumë gjëra në palestër, kryesisht jo vetëm për stërvitjen, por edhe në drejtim të ushqyerit. Plus jo unë u jap shumë ndihmën time personale, ndërkohë duke u thënë nëse ti nuk je i aftë apo nuk e ka mundësi për të gatuar vetë ose për të bërë një dietë cilësore, atëherë mund të kontaktosh me dietologe. Gjithçka ti ofron ajo në mënyrë perfekte dhe të racionuar në shpinë që mund bësh 10-15 kg, por gjithmonë pa rrezikuar veten tënde. Sepse është ajo që tha dhe Anila këtu që dietologu bën ato matje specifike që bën për shtesën dhjamore, për qinë dhjamore e të gjitha, duke bërë kontrolin e sistemit e trupor në aparatura specifike dhe të përcakton çfarë lloj diete përshtatet për këtë lloj klienti, gjithmonë duke kontrolluar raportin karbohidrat, proteinë dhe yndyrën e mirë. Për të parë nevojën. Anila, shpesh abuzohet me këtë pjesë, se më kujtuan nga ajo që ka thënë Sokoli, që nuk ha mëngjes, pi vetëm një gotë ujë me limon dhe e kreva mëngjesin. Drekën, okay, po ha. E treta ushimin e vetë. Në kosmë një gjë dhe dark nuk po ha fare. A mund të ndodhi që pra kjo mënyrë të ushqyerit futet në ato dietat ekstreme, ndoshta do thoja, është shumë e rëndësishme për të konsumuar vakti mëngjesit. Trupi vet ka meridiane kohore, meridiane në të cilat organet funksionojnë sipas tyre meridianeve kohore. Çdo organ funksionon ka orarin e vet të punës, këto janë rreth 12 meridiane, çdo 2 orë veprojnë, pra vepron zora hollë, zora e trashë, stomaku, komplet sistemi i tretës në këto meridiane kohore, dhe është shumë rëndësishme që të dim që në mëngjes ne kemi të bushatitur komplet stomakun. Dhe i gjithë trupi është përgatitur dhe funksionon në mënyrën më të saktë në momentin kur ne marrim të vakt mëngjesi. Shumë shpesh kemi dëgjuar që vakti mëngjesit duhet ngërën si një mbret,
më pas një vakti normal të jetë dreka dhe darka të jetë një vakti sa më e lehtë. Dhe është mos e vërtet, dhe është mos e vërtet kjo gjë. Në momentin që ne konsumojmë mëngjesin, jemi më të aftë dhe mendërisht për të punuar dhe për të përballuar gjithë ditën. Përveç kësaj dhe organet është një lloj, në qoftë se ne nuk e konsumojmë të mëngjesit, është një lloj si një makinë e mirë, ta lësh pa benzinë dhe ajo të sërmundohet dhe do ecë në. Ne këto pasurohet ka përshtypjen edhe tek individi dhe tek aftësia për të përmbushur ndoshta detyrimet ditore. Pra është shumë e rëndësishme të konsumohen vaktet dhe nuk të, nëse themi për vaktin e mëngjesit që vërtet është vakti kryesor i gjithë ditës, duhet të bazojmë në të 5 vaktet e ditës, ndoshta pse jo dhe 6 do ishte shumë më mirë. Por kur themi 5-6 vakte, natyrisht ne jemi i përkasim me brezin ndoshta që jemi mësuar që të konsumojmë 2 ose 3 vakte dhe dreka të jetë bollshme, darka të jetë bollshme, gjë që është e rëndë për organizmin, do ishte më e mirë që të konsumoheshin vaktet të ndërmjetme. Por kam përshtypjen breza të rinj ndoshta janë më koshient për këtë stil jetese që duan. Vaktet të ndërmjetme dhe sidomos për persona që bëjnë palestër ndoshta do thoja që bajamet, avokadoja dhe mangoja janë të shkëlqyer për të konsumuar, për acidet yndyrore omega 3 që përmbajnë, gjithashtu kanë një hormon brenda që është dopamina, e cila është shumë e rëndësishme për organizmin dhe sidomos për para palestrës ndihmon mjaft mirë, ndoshta në frenimin e serotoninës. Serotonina është një hormon i cili çlirohet në momentin kur ne konsumojmë gjëra të ëmbla, karbohidratet kryesisht, çokoladat dhe kjo është arsyeja pse themi që kur konsumojmë ëmbëlsira ne jemi në një humor ndikon të mirë. Në moment, për momentin, sepse ka efektet e kundërta dhe shumë të shpeshta i ka më pas, por në momentin që ne vendosim për të bërë palestrë, do ishte shumë më mirë që të konsumoheshin këto, pra bajame, avokado dhe mango, pasi acidet yndyrore i nevojiten dhe muskujve për të çliruar energjinë e nevojshme që duhet, gjithashtu për të prodhuar, për të forcuar muskujt, janë shumë të mira, po kështu na ndihmojnë për të prodhuar dopaminën, e cila është shumë e rëndësishme, na jep energji për stërvitja. Sokol, ka një bashkëpunim midis jush dhe dietologëve për të marrë pikërisht këtë informacion që Anila tha? Bashkëpunim nuk kemi, po kush është interesuar mund të gjejë informacion plot, qoftë në internet, qoftë edhe në shtypin e përditshëm, në reklamime që bëhen për gazeta apo revista. Gjithsesi unë i ofroj klientëve disa rregulla bazë për të ndjekur një dietë cilësore. Kuptohet duke ngrënë në çdo 2-3 orë nga pak, është ajo shprehja e vjetër thonë se shprehje popullore hasi zogu, të jesi zogu. Edhe të hash me porcione të vogla, kuptohet. Në qoftë se nis mëngjesin, më mund të hash 50 gram tërshër me qumësh ose kozë, me 2-3 të bardha veze me një të verdhë, që është yndyra e mirë në këtë mes. Iku mëngjesit pas 2-3 orësh, mori uria mos prit të vit dreka, po shtyje me një frut, me 10 bajame të thata, me 2 ara, që është yndyra e mirë, me një kozë frutash të vogël. Po jo të përfundojmë në fast food apo në një dyqan, kuptohet, që kanë kalori, ushqime që kanë vlera kalori shumë të larta, po janë boshe për organizmin, thjesht shtojnë ato kalori dhe kryojnë kile të tepërta për një muaj, që mund të sforcohesh 2 muaj për t'i shkarkuar nga trupi, kuptohet, me një stërvitje sistematike. Ideja është që stërvitja nuk është thjesht për të pasu një trup jo vetëm të bukur, por thamë të shëndetshëm. Dhe unë klientë gjithmonë u hedh disa shprehje popullore, në kuptimin që për mua nuk ka rëndësi sa kile je, rëndësi ka të bësh të vitë të ndihesh mirë në brendësi, sepse një femër 40 kile pas stërvitur është më lodhë fizikisht se një femër 60-70 kile stërvitur, sepse ajo në brendësi është më aktive, më energjike e përballon sfidat e ditës. Pastaj pesha është gjithmonë dëshira e personit në bazë si ta shikoj vetë, si ta përdorim. Pra, mbetet në plan të dytë, nuk duhet të jetë ky prioriteti apo jo? Stërvitja është shëndet. Sepse funksionon mirë në mënyrë perfekte, qarkullimi i gjakut, sistemi nervor, shasia e trupit që është sistemi shtror, nuk ka probleme lidhur me ligamentet, me tendinat, nuk lodhet shpejt, do të thotë përballon gjithë sfidat e ditës. Në fakt, një këshill tjetër që shpesh duan individët të cilët ndjekin stërvitjet në palestër apo edhe në natyrë, është kujdesi që duhet të kenë me ushqimin përpara dhe pas palestrës. Kjo është pjesë e rëndësishme. Po, gjithmonë ngatrohet. Po, sepse ka shumë njerëz që thonë duhet të hash 2 orë përpara, më pas të shkosh në palestër dhe mund të hash më një herë më pas. Ka njerëz që thonë është mirë të bësh palestër në mëngjes sepse ke stomakun bosh etj. Kush është e vërteta dhe gjëja më e saktë, qoftë me ushqyerjen, qoftë me ushtrimet më pas? Do
Do thoja që është shumë e mirë të konsumohet një orë deri një orë e gjysmë para palestrës, do ishte shumë e mirë. Natyrisht nuk mund të konsumosh ushqime të ndryshme dhe karbohidrate. Pra, nuk duhet të rëndohemi, edhe pse do të shkojmë në palestrën, kjo nuk do të thotë që duhet mbi ngarkohemi. Jo, absolutisht jo. Duhet të jenë ushqime që ndihmojnë mjaft mirë për të pasur energji, por që nuk pengojnë në problem në momentin e palestrës. Pas palestrës është shumë e rëndësishme që të dihet çfarë të konsumohet. Natyrisht proteinat e përftuara nga mishi i bardhë do ishin të mrekullueshme, të shmanget mishi kuq sa më shumë të jetë mundur dhe t'i kthehemi sa më shumë perimeve jeshile që janë një bum me vitamina dhe minerale shumë të rëndësishme për organizmin. Do thoja që është shumë rëndësishme për të konsumuar këto perime, pasi përmbajnë vitaminat A, B, C, D dhe E, që janë shumë të rëndësishme, dhe gjithashtu zinkun, potasin, hekurin, të cilat ndihmojnë mjaft mirë në një funksionim të rregullt të organizmit. Kalciumin nuk duhet ta harojmë, pasi është shumë i rëndësishëm për eshtrat dhe në momentet kur ne bëjmë palestër, një eshtër e fortë do ishte akoma më e mirë për të ndihmuar në punën në aktivitetin fizik. Ndaj qumshti, djathi, kosi, gjithmonë pa yndyr, do ishin të mrekullueshme për të konsumuar. Jam fantastik. Sokol, jo vetëm këto, mbase jam i sigurt që e di, po për momentin nuk të vjen, po perimet kanë shumë pak kalori. Apo absolutisht po, janë pasur me fibra. Kjo di. Ti mund ta asaduash në 100 gram perime kanë 10 kalori. Pra mund ta abuzojmë pak me perime. Jo, s'ka problem fare. Abuzimi i lehtë. Pandaj është rekomandueshëm me fjalë që merren sportin bodybuilding, është rekomandueshëm që perimet të hanë në darkë. Është mirë në darkë. Në mëngjes ta fillojmë me karbohidratet përbëra që janë tërshëra, në drekë mund të shosh me oriz, me patate të kuqe, të ëmbla, ka plot alternativa, kështu që ajo përshtatet edhe në varësi të klientit çfarë mund të preferojë. Varet edhe me individin. Në fakt nëse referohemi meshkujve, ka kushte të cilët edhe aktivitetin fizik në palestër e kanë më të fortë. Besoj se edhe përzjedhjen ushqimore kanë paksa ndryshe nga ajo femërore, apo jo? Jo, është e njëjta. Kanë nevojë për kalori? Po, kanë nevojë me porcione më të vogla, sepse varet në bazë të peshës trupore që ke. Se është janë disa formula që në bazë, pra, janë disa formula. 25 kalori për persona që janë të shëndosh, domethënë persona që janë të shëndosh që kanë mbi pesh, nuk duhet marrin më shumë se 20 deri 25 kalori për kilogram të peshës trupore. Persona që kanë një peshë normale 25 deri 30 dhe persona që kanë nën peshë 30 deri 35 kalori. Pra, shumë e kollaj, ndoshta një person 70 kg që natyrisht që është mbi peshë, do këshillonte që të merrte 20 deri 25 kalori. Si ta llogarisim këtë, duke parë kaloritë që ka, ndoshta duke mësuar pak më tepër në lidhje me ushqimet që konsumon. Kjo është një problematikë tjetër. Si ta marrim pasi pasën e kalorive? Nuk ta marrim sepse më fal. Në çdo produkt që blejmë në ushqimore ka një tabelë. Është kollaj fare. Thotë në 500 gram ka kaq kalori. Ti do marrësh një dozë 50 gramë e llogaritë sa kalori ka. E qartë, duhet të jesh. Që ka dhe libra apo punë që por edhe dietologja kam idenë që më jo, të rastë zgjedhja. Jo, megjithatë, qoftë edhe për mua personalisht, nuk është shumë e lehtë për të gjetur. Ndoshta dikur do ishte më kollajt, sot që ekzistojnë prodhimet me hormone, ti e ke shumë këto gjëra ndryshojnë gjëra, pasi vërtet ti ndoshta mund të marrësh një produkt, mund të marrësh një domate e cila është e mrekullueshme, pasi përmban likopen, ndihmon mjaft mirë në organizëm, sidomos tani pas periudhës së verës, por që në qoftë se ajo e shkret ka marrë atë etalin që lyhet, dhe ai hormoni që e ngjyron. Ne na duket ai që bukur i është brenda është. Në sekond ne kemi marrë hormone të cilat dhe këto hormone janë faktor shtesë për shtimin në peshë, për të ndryshuar forma trupore. Dhe duhet kemi shumë kujdes. Sokol, një tjetër gjë që doja edhe ta diskutoja është çështja e orarit ku ne duhet bëjmë palestër, sepse organizojnë disa ekzistojnë disa teori që thonë në mëngjes është shumë mirë, në drekë mbas ditës do ishte. Orari të bëjmë në mëngjes me thjesht të jetë i shplodhur, do jetë me fjalë i përgatitur për të stërvitur. Mund të bësh në mëngjes, mund të bësh mbas ditës. Është ideja mbas ditës sepse temperatura e trupit ka arritur pikën maksimale dhe është gati për stërvitje. Mund të bësh në mëngjes, është akoma mirë sepse hormoni i mirë gjithmonë është në haj, në nivelin më të lartë dhe je i freskët. Je i freskët dhe ndjek më shumë kalori dhe ndjek më shumë zemrën tek sa stërvitesh. Absolutisht, sepse çdo gjë e ke me të madhu me puls. Në stërvitjen e ke fillon zemja, bën stretching, futesh në stërvitje. Po pra, si kurrë makinës. Pak i mund ta bësh në mëngjes, mund të bësh në darkë, po bëhet ngrohtja një herë. Përgatitet, ngrihet temperatura e trupit, bëj stretching, futesh në program dhe programi përshtatet në bazë të klientit. Më fal. Sa shkojnë në mëngjes nga liçeni? Po, ata dëmtohen sepse ata nuk dinë të bëjnë një program specifik ta përshtatse vetë. Vinë në palestër me kohën, o më dhëm gjuri, se fillojnë direkt me vrap, apo jo? Direkt me vrap, pa stretching, pa nxemje, me stomak plot. Mund të shkosh edhe me stomak bosh në mëngjes në stërvitje, shumë pozitive kjo, pasi djeg direkt rezervën,
Do të thonë nuk konsumon atë që ke ngrënë, por konsumon një shtresë rezerv, por kjo nuk do të tepruar. Dhe më një pas 10 shtemi që të konsumohet karbohidrat, shekeri shpejt, për të mbrojtur muskulin nga dëmtimi dhe me një herë shekeri shpejt, për shkak mund të futesh edhe një tabletë dekstroze, për shkak është shumë i mirë për pas tërvitjes. Duke shoqëruar pastaj pas 30 minuta deri në 60 minuta me një vakë të lehtë, protein, karbohidrat, kuptohen. Po pas 30 deri në 60 minuta sepse aq i duhet presioni të gjakut nga zema të shpërndahet në gjithë trupin. Dhe duhet të kemi një kujdes maksimal. Në fakt, doja të pyesja në këtë hapësirë dhe pyetje të fundit që gjithmonë më tepër shohim meshkuj me bark dhe një kujdes minimal tregon kjo. Janë meshkujt apo femrat më problematik në Shqipëri? Atëherë, gëzohem faktin që meshkujt kanë bark sepse janë trupa mashkullor. Jo, është ideja që janë trupa mashkullor, sepse është, nuk e di se koli duhet këtë parë, ndoshta edhe rastet kur janë meshkujt të hollar dhe vinë pastaj me vithe dhe me kofsh një trup femëror. Pra trupet android janë tipik për meshkujt. Por ndodh pas një moshe të caktuar të meshkujve që fillon në dhjami akumulohet në ndoshta trupi fillon formohet ai trup mashkullor dhe dhjami fillon akumulohet tek pjesa e barkut. Do thoja që meshkujt janë si natyrë pak më frikaçak se femrat. Nëse femrat vendosin të dobësohen në momentet që ka një mbrëmje, ka një rast, një ceremoni, apo një, ku di unë, duan të shkojnë në punë, apo përgatiten për një fest, meshkujt përpiqen të kujtohen për trupin e tyre në momentin kur përbanden me një sëmundje, një problem, një shtrëngim të gjoksit, një problem kardiovaskular, një diabet. Pa bën paqe me veten, nuk është se konsiderojnë shpesh nuk problem. Nuk janë shumë problematike, pra në raste specifike. Po shkojnë te mjeku, kujtohet. Pikërisht. Në momentin që përballen me mjekun dhe trëmben në këtë moment, atëherë vendosin që të bëjnë diçka për organizmin e tyre në mënyrë që të hedhin ato kilogramë të tepërta. Pasi është mjeku ai që i thotë ti duhet të biesh në peshë. Dhe nuk është se është pasqyra ajo që i thotë edhe unë të dalë, mos kujtemi nga biseda, edhe unë ofroj klientëve gjithmonë një këshillë ku vinë palestër dhe them, ose kur i shikojnë në rrugë, para se të shkosh te mjeku, duku një nga palestra.